Edhe masanej më kapen të lidhë qashtu, kom ardhë në Gilan, më arrestun, më qunë në burg atje me një dhomë, me morën atë shënimet e para, fillestare që kanë qenë. Po besoni be që çdo herë që na kanë marrë në pyetje, s'na kanë lënë pa na rreh. Edhe çdo mjet që e kanë pas përpara, me që ata të kanë gjujt, domethënë me që ata të kanë gjujt, kanë ra. Kujtohet një herë bile, janë konë ato taketuket qelë që ta di që janë konë të mëdhaja. Kam këtu shenja, domethënë që me që ata më ka pas gjujt. Një Daut Morina ka qenë ish punëtori i sigurimit shtetënor, pa i ka qenë aq jashpër, besoni që të nofullën e poshtë me katër dhami kam të thymë prej tine. Me boksat, po, pshojke boks, Daut Morina. Ish punëtori i sigurimit shtetënor, kur na marrën pyetje. Po, ata janë konë punëtorë që shqiptar janë konë. Daut Morina, Minir Krasniqi, Refik Thaçi, një Ramadan ka qenë një skifterave, edhe e konë shumë i ashpër. Po, a keni pas rastin me i taku ata pas kësaj torture? Mas kësaj torture në vitin 2010 ka qenë, jo, mas i kanë largu ata pi punës, edhe ata i largun për i pune, dikon vitet në 90 ka qenë, e qaj Daut Morina e ka pas hap një market që aty në Gavran, në rrugën e parë, edhe shkojshin njerëz vëllai me ble sene të aj, se ajo konë interesant, shumë në arke interesant për veti, kur s'kum hi, se e disha kush u konë, ja din. E, po të them që gjatë javës, domethënë mas pakti 4 herë, na kanë marrë në pyetje. 4 herë, a din, brenda jave, veç asnjëherë nuk kemi shpëtu, pa na dërmu, pa na rre, me çdo mjet që e kanë pas përpara, na bishin.